Një dit pas heqjes së imunitetit të deputetit nga parlamenti, ish-kryeministri Sali Berisha ju rikthye akuzave ndaj Spakut, i cili sipas tij po e heton dosjen Partizani nën urdhrat e kryeministrit Edi Rama. Kan fshehur kontratat në të cilat jam Arbel Maltezi vërteton se ka bler tek Begejt, tek Saliaga dhe Ali Mehmeti, në total përveç 410 metër katror që ka fituar vet nga pjestimet, ka bler edhe 2100 metër katror tok. Pra, i kanë fshehur këto vetëm për të mbajtur në këmb shpifjen e Tauland Balls, i cili thot se Maltezi hyri si investitor me 113 metër katror dhe doli me 5.4 milion dividend apo fitim. Berisha hedh poshtë pretendimet se toka ku është ndërtuar klubi Partizani është shpronsuar. Janë të gjithë dokumentat që faktojnë se toka ka qenë e rekuizuar, çka rrëzon çdo insinuat se kjo ka qenë tokë e shpronsuar dhe e shpërblyer nga pushteti atëhershëm okupatori italian. Sali Berisha është i akuzuar për korrupsion nga SPAK për aferën Partizani dhe pritet që ndaj tij të caktohet një masë arresti. Të nënmbretit